Mirë se erdhe në Footship Show. Faleminderit për ftesën. Hana, mirë se erdhe, kënaqësi që të kemi në studio. Kënaqësi që sot do flasim edhe për punën tënde të suksesshme që realisht po bën buj gjithandej, jo vetëm Zvicër, po i angazhuar, mos them gjithë Evropën, a? Po. Më së shumti në Zvicër, po ko në fundit vitet 2 vitet e fundit edhe në Europë, në Itali, kam shumë evente në Spanjë, çështu gjatë. Pra me pak fjalë është në ndërkombëtarizuar biznesi jo. Po. Si ka ardhur ky ndërkombëtarizim nga kombëtarizimi? Është fakti e referenca apo si është shpërndar ka shumë që thrasin nga Italia, nga Spanja, gjithandej nga këto vende të Evropës? Klientat janë nga Zvicra, po kanë vendosur për shembull një dasëm jo me bojnë në Zvicër ose në Kosovë, po e bojnë në Itali ose në Majorka ose në Francë. Çfarë lloj evente organizon ti? Evente ndoshta regjia e ka mendjen për me na nxjerr disa foto, inshallah nuk ma zën xhumi se shpeshherë s'ka faj, se lodhje e madhe. Regjia kështu? Po bravo, kështu ma lërë të lutën regjia, ma lërë logon La Perle Event, sepse sot kemi dëshirë të promovojmë Hanën dhe biznesin e saj në mënyrën më të mirë të mundshme, t'i japim rëndësi dhe t'i kushtojmë vëmendje punës dhe suksesit saj. Tash në varet cilën sezon, verës e kam shumë dasma, bëj wedding planner, i organizoj dasma, dhe bëj krejt programin. Jashtë, për shembull kur vjen koha pak për këshëndela, janë këto company events, si mbahen me tulli çfarë organizata, dhe më thonë pak shumë eventet e ndryshme. Okej, sa vite ke në Zvicër, Hana? Disa vite, me 8 vjet jam ardhe në Zvicër. 8 vjeçare? 8 vjeçare. Okej, do më thonë një ardhur në Zvicër. Jam rritur. Kur e ke themeluar këtë biznes? Dhe si erdhi ideja për me hap një biznes tillë? Unë besoj se kam pas gjatë pasion, e kam pas gjatë brenda, edhe dikur kam mendu se krejt eventet, krejt festat si kanë qenë në familje, i kam organizu unë, dikur kam thonë, pse s'po e bëj këto profesional. Se mos me bo biznes. Se mos me bo biznes edhe bëj për një me shumë dëshirë, edhe ashtu ja ka nis, unë vi për krejt një degës tjetër, kom për farmaciste, edhe para disa viteve të një kom vendos, tash nuk është ajo si me plotëson, nuk e bëj me shumë dëshirë, nuk e shoh vetën me për çdo ditë me shku në banatore edhe në farmaci. Kështu vendosa me bu këtë hap për... A nuk është më shumë lodhje ky hap? Po, 100 herë ma shumë. Sa farmacia? Po, shumë ma shumë. E tani pse zgjodhe lodhjen edhe nuk zgjodhe qetësinë, këta du me ditë, vetëm jam kurioztar me ditë. Apo nuk ke qef me najt një vend? Edhe ajo, po unë e kam brenda meje, unë du për çdo ditë mëngjes, më qu, mëngjes, edhe më konë e knaqëm, edhe me bo qatë punë me dëshirë, edhe më konë happy. Edhe ajo, si tash për para në farmaci, nështë asë më ka plotësu qatë shumë, që është a mëngjes edhe thësha, me pritis. Edhe tash ka bëj, nështë i kam ka njëherë vetëm 4 orë gjomë, se më dhe ma pak, po e bëj me shumë dëshirë edhe me shumë energji. Po pse pse ke zgjuar të studiosh për farmaciste kurse nuk ka bërë hëpi apo s'ke qenë e lumtur apo s'ke pasion atë punë për shembull? Se është e kena në familje, babin, gjyshin, farmacist. E ke dash me trashëgu domethënë. Okej, po. A ke pas frikë në fillim me hap një biznes? Jo. Nuk e kam pas frikë se e kam ditë se e bëj diçka kur e kam edhe shumë kryt e fort, kur ja nisi diçka e di se e bëj mirë. Edhe besoj se jam shumë punëtore, kur du diçka e arriti. Klientët e tu janë më shumë shqiptar, atë huj? është shumë interesant se vitet e parë, besoj se 2 vitet e parë, asnjë klient s'e kam pas shqiptar. Edhe ma shumë kompania zvicrane, si kanë organizu evente, klientat zvicran, edhe këto tash vitet e fundit, besoj se ndoshta 90% i kam shqiptar klientat.
Po. 90% Besoj se shqiptar. po, 90. 90% e ke shqiptar klientët. Shumica e eventeve janë dasma apo Jo, ka dhe shumë organizata si organizojnë evente ose festivale ose sende si festas, community event, networking events, ka natuurlijk çfarë evente si shqiptarët kanë arrit mi organizu, mi bo edhe mi mbledh bashk edhe me festu me bizneset që kanë arrit këto vitet e fundit mi ngrit. Kur e hape këtë firmë, këtë biznes, në çfarë viti? Para 4 viteve, Para 4 viteve. Dhe direkt ke bërë boom me të? po. Bravo. Shumë Pra e ke nisur me Zvicran. Po. Si e nise me Zvicran, sepse është pak apo ke pas shoqërinë më tepër Zvicrane, si? Edhe ata po ju, kam zgjidh vendet, kam him në për business clubs si janë, si networking events, si i njofton njerëzit, rjetin, se kam është shumë i madh, edhe aty unë s'kam qenë kur e fort në marketing, në social media, se kam pas shumë këtë pjesën se e kam talent, po dikush më ka angazhu me organizu eventin, toni ka tregu dikuj tjetër, edhe qështu ka shku. Edhe hala qashtu ata klienta, hala për gjo veti kam. A mundesh me më tregu pak Laperl Events si e organizon apo si e merr menaxhimin e një eventin nga A deri në Z? Pra, çfarë merr përsipër ti si biznes? Unë tash po marr shembull një dasëm, një qift si ka dëshirë më martu. Po. Ata, unë për mua shumë rëndësi mu taku njëherë, me pi një qiftin. kafe, me qiftin. Du me pa, edhe ndështa nuk përshtatet, aty që aty ja njëse pari kontakt. Sa duhet mu përshtat ti me qiftin për me bashkëpunu? Po, për mua shumë rëndësi. E nëse nuk përshtatesh, ç'a ndodh? S'ka ndodhur deri që tash asnjëherë. A mo nëse? Po, e thëm jo... Sepse biznesi e biznes, ai ti e parë dhe s'ka nevojë mu përshtat, a kupton? Jo, duhet, se dasma është diçka shumë personale, edhe është shumë emocionale një dasëm, edhe vynë kohë se ti shpenzon shumë kohë me qatë qift, sidomos me grun, si ka mu martu, me nusen, se mashkulli nuk përzihet shumë. Pak më qetë si natyri jemi, na keni gjitë kot, na keni po me fjallë, se bollë mirë jena kështu. Edhe kështu për ata, duhet mu përshtat. Po, unë besoj se jam si tip shumë muj me gjonjeri, me komuniku, me gjithë një komunikim edhe përshtat na shumë shpejt. Bukur. Vazhdojmë se ta ndërpreva, më falë. Takimi parë është me qiftin, e shikona përshtatën. I pastaj çfarë vazhdon? Si vazhdon? Ata mi japin para se mu taku, mi japin disa informata, përafërsisht kur dojmë martu, çfarë ideja e kanë, unë e përgatitna, e kam si një PowerPoint prezentim, si shkoj të qifti, edhe ja tregoj çka ofroj unë, çfarë shërbime ofrojmë na si Laperl Events, edhe me atë ide të ja nis biseda, ja dërgojmë ofertën, nëse thonë okay, po janë të interesum, ja dërgoj ofertën edhe mandi vendosin a i përshtat ajo oferta. Dasmën realizon gjithkun, edhe në Kosovë me bo dasmën për shumë. Po, kam pas edhe në Shqipëri, Kosovë, unë besoj si Kosova shumë e fort për dasme. Unë kam pas shumë, kam pyet si qifte si jetojnë në Zvicër për me ja organizu në Kosovë. Po është pak vështirë në Kosovë me organizu, po besoj si jena mirë, edhe ato e bëjmë. Tash emri Laperl Events, pse e ki zgjedh bashkë këtë emër, a ka një kuptim të veçantë? Unë besoj si Perla është një diçka se shumë e veçantë, edhe unë besoj si kompania ose edhe stafi, edhe na jena shumë diçka veçantë, e bojmë shumë dashuri, edhe me shumë, diqysh për me jena shumë happy kur e bojmë punën, edhe nëse duhet me punu shumë, jena shumë kreativ, edhe që ajo ndeshta është si
dallohet për tjerëve. Është unikat se cili event Unikat, është po. unikat. Sa staf jeni gjithsej, Hana? Po tash në varet, unë çfarë evente kam deri 40 persona, 50 staf si i duhen punojnë. I ke 40 deri 50 veta staf? Në varet çfarë evente. Varet Ka çfarë për shembull festivale që janë shumë më të mëdha, aty kam pas herën e fundit kanë qenë deri 46 persona. Po si janë të fikse. Sa organizimi i bënin muj? Unë besoj tash e kena deri 4 në mujt. 4 organizime. Më tepër s'mundesh me marrë përsipër sepse angazhimi i madh. Po tash këtë vit ja kam nis e kena mundësinë edhe ka 2 evente për një mbrëmje me marr, vetëm tani unë duhet pak me këqyr ka jam. Shumë klienta kanë dëshirë me pas edhe mu në eventin kur vendosin me punu me Lapel Events, Lapel Events është Hana, kështu kanë dëshirë edhe mu për që ata nuk po muj munda ka njëherë. Absolutisht, po. Po ideja është për më rritë, për të arshëm, për me pas edhe mundësin, për ma shumë kapacitet për me pas. Ju si Lapel Events merreni përsipër organizimin duke dërguar edhe ftesat e njerëzve. Domethënë ftesat i dërgoni, dekorimin e bëni, pritjen e mysafirëve, përcjelljen e mysafirëve. Pra gjitha e merrni përsipër. Për t'ju dërguar ftesat ti e merr listën nga çifti domethënë apo njerëzit. Tash në varet, unë kam një team, kam për dekorimet, dikush si mi banë, kam do si ma bujnë dizajn, për shemë për një ftesë, kam kretë, do me thonë, i plotësojmë për që ata, unë e thëmë, kur e kam për shemë një dasëm, për A deri në Zhë, kretë e marim na po, domethënë e merr përsipër komplet. Po, e merr përsipër komplet organizimin në gjitha kretë koordinimin, kretë për shembull çfarë aktivitete ka me pas, muzikën, DJ, kamermanat, kretë. Pra, ju edhe për muzikën e për gjithçka merreni përsipër. Unë kam ata kontaktet, se e di kanë me thirr, e kam kamera team si punoj, bashkëpunoj, fotograf si bashkëpunoj, ato një çift i vendos normal vetë, çfarë muzike e pëlqen, unë i peshat na çiftin. Tash unë martohem me du Elita 5-ën ti ma sjell domethënë. Nëse po, Elita 5. Ma sjell. Në qoftë se unë du Fadil Berishën për fotograf, ma sjell domethënë. Fatil Berisha pak vështirë, po është e mundshëm, 2 vjet, 3 vjet përpara, nëse din si kemi martu, po. Bukur, domethënë edhe restorantin që unë du me zgjedh ti ma sjell domethënë. Pra domethënë ti vetëm thjesht çifti ka drejt me bu kërkesat. Edhe ai ka financat. Çaja është buxheti është një sen shumë e rëndësishme në kretë planifikimin, sa është buxheti i një çiftit. Edhe aty ata duhet me vendos pes fillimit, edhe është pak vështirë me shqiptar, me ditë një buxhet, e kanë se thonë hajtë se këqyrim, po për mu, për me organizu diçka duhet me ditë, edhe është shumë e rëndësi me ditë buxhetin. A mundohen me bo bazar? Me mu? Po, për çmim. Jo. A akceptojnë çmimin? E akceptojnë. Kurse kam pas, edhe e kundërta, Zvicrant ma shumë mundohen. Zvicrant ma shumë mundohen? Ma shumë, po. Zvicrant bëjnë më shumë pazar, po, mundohen në shqiptar. përqindje me pas, në ofertë, po në kam çmimet, e kam... Plus minus, ade, nësë të me të regu drejta, kartën e bankës mësë në jepti neve. E kupton, po. Do është ta vesh me ditë plus minus, ku varion fillimi dhe ku mbaron marrimi. Në sa kushton, sa është çmimi, domethënë plus minus prej sa deri në sa. Cile ka qenë eventi më i shtrenjtë? Më i shtrenjtë, për shembull, që ka organizuar. Po, unë kam 2 metoda për me kalkulu ose me bëni ofertë. Njëna është për shembull dasëm, është përqindja. Aty kam një përqindje, sa i marr për krejt buxhetit, për krejt dasëm sa kushton, aty kam një përqindje, se nuk mundesh me orë. Se aty bojnë shumë orë, një dasëm ka shumë përgatitje. Përqindje e kuj? E çmimit? Po. E çmimit dasëm sa përsi? Po. Edhe e bojmë si një fixed price, aty të një dasëm, se nuk mundesh me orë. Ora, kur e kam për shembull një event, si është një mbrëmje, shkon një darkë ose diçka, kompanisë, aty të një kam orarin ora, se është për çmime nuk foli. Nuk foli për çmime, jo. Po themi me thonë fix, po dhe plus minus dhe më thonë. Shumë varet. Po varion nga 2.000 dhe 20.000, 30.000? Po banë edhe ma shumë. Dhe ma shumë, pra, këta po thumë të mitë, prej 5.000 dhe 50.000?
Jo, tash përdasem për këtë fjalën. Eventi më i shtret, do më thonë prej sa është më i liri deri më i shtreti, ka do më ditë? Ma e liri mundet më konë edhe vetëm 1.000 frangë. 1.000 frangë. Nëse duhet vetëm një darkë me ja organizu diçka, unë s'kam shumë punë, kam nështa 5 orë punë, aty... E më i shtreti? Po tash, ma i shtreti mundet më shku deri 30.000. Deri në 30.000 frangë, një organizim. Po. Okej. Cili u kon eventi më i paharrueshëm që e ke organizuar deri sot? Besoj si dasmat. Janë kështu se çdo dasëm e ka një është tjetë ndrysh, edhe si thash çdo çift është tjetë ndrysh, edhe përjetojmë shumë emocione brenda një ditës edhe 2 ditëm. Po ka qenë edhe për shembull festivali se e kena organizu vitin e kaluar si është Shqip Up festivali. Shqip Up? Shqip Up festival, comedy festival, edhe aty 2 natë mbi 2.000 musafir, krejt stafi më organizu, krejt ajo është për mu adrenalin 24 orë kom pas, pa gjumë, pa krejt. Kjo është stafi yt këtu në fotografi që përshihet. A është vështirë me organizu kaq shumë njerëz, edhe ti jenë përgjithësi, domethënë secili vjen te ti kur të ka ndaj problem, ju duhet diçka. Diçka si e kam edhe besoj si për ata ndoshta shkon që shkon, si muj me mbajt çdo situatë qetësinë. Jam shumë njeri i qetë, edhe ndoshta krejt bota, nëse diçka bëhet, unë përcepet e mbaj qetësinë. Edhe ata duhet në çdo situata, me kujtohet në këtë foto, e kam pas headset për me ndigju me tim, me staff, mu komuniku, ton kohën kanë fol njerëz, po prap duhet me marrë qetësinë që ajo është besoj si është shumë e rëndësishme. A besoj që është sekreti yt i suksesit, që mundesh me najt e qetë edhe në... Qetësia brenda se e kam, se edhe organizimi, çdo minutë është e organizuar. Kur ka kësi evente, është për te une, kur ja qoj planin, është çdo minutë sakt e organizuar. A bosh në herë nervoz? Edhe kur është, ose çfarë mund bëj nervoz ti? Jo, nuk jam tip si puna nervoz, para. Asnjëherë? Ja. Asnjëherë? Shumë vështirë është me më bo mu nervoz. Ashtu? Po. Interesant. Edhe nëse bona diçka, nëse s'm pëlqen, ma përpara s'foli, edhe kish smile edhe kalon qashtu. Edhe qashtu. A ka ndodhur një herë që ka dështu një event që diçka s'ka Jo funksionuar? me dështu, po i kena pas disa ndodhin kështu sende, edhe për ata besoj si shqiptarët, organizata shqiptare më zgjedhin mu si shqiptare, se i kuptoj 2 anë. Unë qëta e kam se unë e kuptoj mentalitetin zvicran, se jom rritë këtu, punoj ndështë e kam punën si zvicrane, po ja kuptoj edhe mentalitetin shqiptarit. Ka ndodhë për shamë, këna pas event, kom organizu për 80 persona, dhe me thonë catering krejt për 80 persona, më në fund ka nërë 200. Normal. Edhe me këtu sende jom duft pak më mësu në fillim me shqiptar, kështu për ata përgatit në gjithë thash për shumë ma shumë njerëzi, se ndodhin këtu sende. Ndodh shpesh që shtu të shqiptarë besoj. Po. Të ftun 100, kur të vinë 200... Është pak problem se kur punon për shembull me kompani catering zvicran, ata si kuptojnë, po gjejmë, shkoj për shembull atë ditë kena shku në tankstelle, kena ble orangensaft edhe Wasser, se 200 persona s'kena pas. Po duhet me gjetë zgjidhja. Zvicranët janë pak më ndryshën këtë mënyrë. Ato thojnë një 2 muaj përpara, atje ka me kon, as ka me kon. Edhe janë vegetarian, as janë, atë zvicranët këtë alergji, vegetarian, e të shqiptarët është vendosin qatë ditë, hajta po shkojmë. Po, jam su. Shumë interesant. Amo ti nuk e merr konfirmimin e tyre përpara, apo s'ta kthejnë përsëri pse kërkon? Fjala bjen nëse më fton mu, domethënë unë s'ta kthej, a këm ngulti për me marr konfirmimin? Me qenë se të shqiptarët ndodhë kjo fenomen? Po, duhet me akceptu ashtu që është, se të ndrysh, une besoj si tash kam arrit për pak më mësu mu marrë me këtu sende, për shembull se gesteliste, ma dërgojnë 5 minuta para eventit, unë kam qef me bo gesteliste, për shembull me alfabet, me krejt, edhe me ditën i stafi si është për para, të hymja me ditë, edhe në kush janë edhe po edhe ato i kom su, tash e di që është mi po 5 minuta për para.
cila nga kompsit është më e lehta për të bashkëpunuar me ta, edhe për t'ju bërë realizuar evente, që s'janë me telashe, s'ke probleme, dhe më qetë, më të rregull, më të urt, pra që e ke më lehti personalisht. Po në klientat që kam vitet e fundit, kam se kanë angazhu për me organizu 5 evente, e bojnë të organizata, e bojnë 4-5 evente në vit, unë kam mundësin me organizu krejt evente, dhe me thonë, do janë si copy-paste, janë parafërsisht si të njëjta, do në din që shkojnë punë, e din për shembull organizatat që kanë atë dëshirë edhe është lehtë kur e ke bu një herë, 2 herë një event të njëjtë për kompaninë të njëjtë, e din parafërsisht edhe tani nuk vynës me ata me komuniku shumë se jam shumë free për me se e di që shkon. Për ata këto eventet si vinë 3-4 herë në vetë, është shumë lehtë edhe për mu. Për ty personalisht, a ka ndonjë lloj eventi që e preferon ti, që të pëlqen më shumë ti? Dasmat, ditëlindje apo? Ja, besoj se dasmat. Dasmat më shumë ti. Dasmat janë më të mira. A ndryshonin organizimet në Kosovë dhe në Shqipëri me këto të Zvicrës? Po shumë. Dhe ku është ndryshimi? Është komunikacioni, ka një herë si unë jam nisi shumë herët me përgatit një event edhe shumë herë ndodhë si më thonë hajtë se ka shumë kohë, folim edhe një 2-3 muaj, unë jo që ta shduna me ditë edhe për shembull kur e bën programin, ja dërgon programin edhe mandi ata nuk e kohën, nuk e këqyrin timeline, nuk planin Po në tjetën anë është shumë ma lehtë se komunikon me WhatsApp, e thirr shpejt në telefon, me kompania në Zvicër duhesh me email, pak ma formel është krejt. Cilat janë planet e tua me këtë kompaninë të ardhmen? Ideja, qëllimi është murit, ma shumë e pas mundësi, si tash edhe ma herët, me pas mundësi me marrë edhe ma shumë evente njëjtën kohë. Tash e ke ka 2 në maksimum unë është mi bo në kohën e njëjtë. Po edhe ajo është vështirë. Edhe me pas mundësi tu i mjau heq njerëzve prej menje me pas mu prezent gjithkun? Edhe ajo. Po edhe në kam dëshirë se klientat kur shpenson shumë kohë me ta, ki qef edhe me ata me pa ajo. Problemi për me pas ti sukses në punë, është mirë që mos më fokusu klienti me të pas ty prezent, sepse unë du me të pas, ajë du me të pas, ti s'ke ka me shku, ti vesh me lon janë dur, atje, mu shpërndan të na anë. Dikur në ashtë të mjafton vetëm brandit la per l'event mi besu edhe mos më konë gjithmonë. Edhe për mu ka qenë shumë vështirë me edhe stafit si punante une mi a jep një projekt, mi thonë, okej, ti mundesh më kujdes për këta, se e dim në fillim të në kohën edhe une shkosha këqyrsha që u ka ban, e kontrollojsha, po tash duhet, jo, nuk mu i kretë vetë mi bo. Për ata jam shumë si kam partnerat shumë të mirë. Nëse kishe mujtë me këthy prap kohën, a kishe ndryshu diçka, kishe bo diçka ndryshe në rrugën tanë? Jo. Kretë njajtë? Jo, e kam bo sigur disa gabime, e kam bo dësha, po besoj për aty me kam mësu, edhe ajo është qëllimi për me mësu për gabimeve. A do me bo si brend edhe në Balkan, në Kosovë, apo në Shqipëri me pas edhe atje? Jo, nuk besoj. Nuk besoj, jo. Vendet i organizonë vetëm vikendeve, apo edhe ditëve t'javës? Edhe ditëve javë. Punëtorë që i ke den 50 punëtorë, a i ke gjithmonë të gatshëm, apo ke vështërsi? Jo, disa janë si vetëm vikende, për shembull kanë mundësi se ka ndaj profesion tjetër, po parafërsisht unë e di tash kur e kam një event, e kam një listë kush më vyn për sa orë, e di parafërsisht se e njoh shumë mirë, kështu për shtatën. Okej. A ke përjetu njëherë paragjykime sepse e një grua që udhëheq një biznes? Besoj si po, jo edhe e di si po, si thash ma herët qetësia është edhe ka njëherë mos me fol, është ma mirë se me fol. Edhe veçmë me një pusqeshje shumë sende mundesh mi kalu. Po është atë si një femën, si një biznesi shumë klienta janë mashkuj, kemi pas gjithë paragjykime. A mund të na thush një ndër paragjykimet që ke dëgjuar për veten ndonjëherë që e ke
kamet në kokë? Që ta themi publikisht që ndoshta i ndërgjegjësojmë pjesën tjetër që mos bëjnë paragjykime. Po, ndeshta edhe me tipin tem që jam rrit këtu, e kam mendimin ka njëherë shumë ma qelt, besoj si kjo ka qenë është një sens si jam duf pak me mësu pak më distancu, mos më konë shumë friendly. Edhe po, ju, diqa konkret... Kam thonë që je pak e ftoft, pak e distancume, pak shu, apo jo? Po, edhe ato, po, unë besoj si ka njëherë, është ma mirë edhe është ma mirë. Distanca është ma mirë, realisht. Sepse unë po e vërtetoj që njerëzit që i respekton shumë, po duhesh pak është vështirë se unë e bashkëpunoj me kretë kompanit, me kretë organizata, sidomos shqiptare, unë me kretë, duna me mbajt pak si jam neutral me kretë, jam si Svicra, unë me kretë e qoj mirë edhe që ajo është me rëndësi se me që me kretë mirë, se është biznesi jam, puna ime. Jen nga Pej, Ana? Po. Shkon shpesh? Po, shumë shpesh. Ke organizuar ndonjë në Pej? Jo. Pse? A pret në herë kështu me dëshirë të madhe me organizu diçka tillë në Pej? Jo, kur shkojmë Pej, kam qef me pushu, edhe me pa familjen, me vizitu familjen, edhe nuk du me punu kur shkojmë Pej. Nuk do me punu kur shkojmë Pej. E shtëjoj shumë, i kam shoqnin atje, babi ma shumë porin në Pej, edhe nuk është si kam dëshirë me punu atje. A ke pas përkrahje prej familjes, kur ke vendos me ndjek këtë rrugë? Shumë e kam pas përkrahjen. Babi në fillim nuk e ka kuptu pse, qa po baj, e qysh me dekorime po mirë që ju, babi organizacioni, edhe nuk e ka kuptu në shanë fillim si për farmacis, pse... Së mu lidhëm të pita. Po tash është shumë krenar edhe kur më shën edhe vjen në çdo event gati si ka mundësi marrë edhe musafir, është aty i pari edhe e kam babin shumë është shumë tip shoqënues, friendly. Shumë. Okej, ku i falendrohesh përveç Hanës për suksesin tënd sot? Nanës time. Nanat kam mbështet më shumë. Edhe për çdo çka edhe i kam besoj se i falenderoj nanës. Çfarë këshille ju kisha dhënë krejt atyne që dojnë me hap një biznes në këtë drejtim? Mos e hapni në Zvicër. Jo, hapni në Zvicër. Po vyën ka njëherë ma bojnë edhe shpesh, ma bojnë po duket shumë letë që po banë ti, po është shumë punë, edhe shumë për një me shumë punë, edhe shumë përgatitje, shumë duhesh me dash. Kur don diçka, unë besoj se sidomos në Zvicër e ki krejt mundësit me arrit diçka, edhe ti ofron krejt mundësit me arrit diçka, vetëm duhet me dash edhe me punu shumë. Përveç eventeve, farmacis, a ki ndonjë pasion tjetër, hobi, a mirësh vetëm me punë? Po, unë e kam tenis, e kam kështu regullisht për se jam ma vogël. Besoj si është edhe për me majtë balancën. Po, me majtë balancën. E kam shumë shoqni, e kam me shëtit, besoj si s'ka muj, si shëtitit i ka jashtë shtetit, edhe është... Cili vend pëlqen më shumë ti? Në Amerika Latina. Amerika Latine? Ka e ka në tje, në qëfar shtete? Për mu është favorit Meksika. Nuk është Amerika Latine. Shumë po ma leftojnë Meksikën, më tranu shumë e mirë. Këtë Meksikë po dojnë me shkuna, biles në duket e këna e lidhje në Meksikë, qëtash po dashka me shku dhe na. Jo, shumë vendi mirë, pëlqen është Kuba, tepër bukur, po edhe Azja, shumë vende që të ka bota është tepër bukur. E tash si përfundim, Hana, ju organizoni edhe qysh e dënë shoqënia në Zvicër në duket, apo jo? Po. Një event shqiptar, apo jo? Po, është shqiptar. Unë me një shok, me Leon e kena para disa muj, edhe qysh e dënë shoqënia, ka ideja, ka lind, se kreti eventet si organizoj, është ma shumë për biznes, për das, ma kretë ma serios, edhe kena thonë,
po kena dëshirë diçka me bo edhe për neve dhe na vetë më knaq. Ashtu lindi ideja që që donë shoqënia edhe për gjëmuj gati e kena një band nga Kosova ose Macedonia, Shqipëria. Po, pese e 4 herë dje e pardjeke. 4 herë, me sukses, e? Po. Bravo. Që që donë shoqënia është emni... Që që donë shoqënia, po. Më ne që do t'i ketat e shpia, e që shto shkën kjo punë. Edhe kena pas disa band pi TNT, pi String, kena pas edhe për çdo herë janë ka rrit me marrë një se atmosfera është shumë e mirë, edhe për një me që që donë shoqënia, po e bjen pak atmosferën për Kosovës, ju koncertet mëdhaja, po që ajo atmosfera si na mungon pak këtu, edhe besoj si një mosh, si nuk e din ka më shku ndështa. Ja. Më lidhet komuniteti shqiptar një herë në muaj atje. Shumë mirë. Bukur shumë. Ana, ne kemi pas shumë dëshirë me të prezentu me miliona susharë që i kemi në Full Ship Show. Faleminderit shumë për ftesën. Me tregu pak suksesin punën tënde të mirë që po e bën në Zvicër dhe gjithandej. Dhe ja rritëm qëllimit besoj me këtë intervistë, përmes kësaj interviste. E kështu që të urojmë shumë suksese në të ardhmen. Faleminderit gjithashtu edhe juve. Shpresoj si jem në event. Kismet, parë në event Selemas, se në fakt ne organizojmë në herë kështu evente, po parë të qysh e dënë shoqënia me Marashin. Pa tjetër. Ka shans parë me e kalli bashkë me stafin tonë, me qegu kam betim të to, filloj me nëzirë kuletën, filloj me lujtë pare. Si t'ja përmeni muzikën, a i fillon me ja po durës shusht. Ju ka po vesë. Edhe me Kevin Loqken këna marrë atje, edhe me këtë tipin këto, po kë dyqysh hecë mrapsh, nuk hecë për para, rëzik me marrë me veti. Jo nasi mit unës, edhe qysh e dënë shoqënia. Hana, jago e keni kamer aty, përshëndet këtë doj zemra, apo jep një mesazh qysh doj zemra? Faleminderit edhe një herë shumë për mikpritjen. E falemindoj krejt familjen edhe krejtsin e kanë përkra l'apel events deri tash edhe mu si person. Shumë faleminderit pra. Shumë faleminderit. Ana, shumë suksese. Marash. Duroj shumë suksese. Faleminderit. Deri javën tjetër nga unë Hana Ramosa e Marash Pulaj. Natën e mirë.